Se në për ta bërë edhe si tip komenti bashk. Kur flasim për zgjedhjet lokale, sigurisht dim që janë disa qytete kryesore ku është vëmendja më e madhe. Po themi Tirana, Durrësi, Elbasani, Shkodra, apo edhe bashki të tjera. Në gjykimin tuaj personal, a ja del koalicioni bashk fitojmë të siguroj bashki të madhe, siç ndodhi në 6 mars ku siguruan Shkodrën? Nuk di çfarë të them, por tani nuk po flasim për fakt, do flasim për eksperiencën time. Në qoftë se Alibea e ka raportin të mirë me Washingtonin, dhe politika amerikane ndërhyn në zgjedhje, jo ndërhyn në zgjedhje për të manipuluar, por të ndihmoj kandidatët e Partisë Demokratike ligjore, me njerëzit e vetë, me zërin Amerikës, e tjera, tjera, Alibeja do të thyej atë hapsirën bosh që ka Partia Demokratike në pushtetin lokal. Po ndodhi kjo. Do thua shti, po ti nga e di, unë nuk kam informacion, po ashtu kanë vepruar ata gjithmonë. Se ju mendoni se Saliu ka fituar vetë në 92-shën? Në çdo miting të Partisë Demokratike shkonte ambasadori amerikan. Pra, a më kuptoni? Pra, pa mbështetjen e amerikanëve, po më thua, nuk... Në qoftë se do ketë mbështetjen amerikane në sens politik. Po. Që të thotë shqiptarëve që këta janë të mirë, se shqiptarët andaja kanë atë prioritetin nga Washingtoni, nga Shtetet e Bashkuara. Atëherë unë mendoj, gjithmonë kjo është mendimi im, unë mendoj që Alibej do të thyej atë thuaj zbaticën që ka në politik Partia Demokratike në funksion të pushtetit lokal.